Me qoftë se Manushi e pyeti Zotin Gjoka se çfarë mund të fitojnë ata nga ne, po i them unë, trainingun, se trainingu i Gjokës e zori kampion, shkëmbien. Dhe di çfarë bën përshtypje profesor? Profesor, kur del një trajner italian kampion në një vend tjetër, media merret shumë kohë me të. Këtu ke ne nuk e ka pasionin e dur që Nesti ka fituar kampionatin atje. Jo se, ne sigurisht e ke vllaznia për pak e vran me fik në garazh. Dhe ne i dolëm gjithë në mbrojtje. Kurse atje nuk vrasin me fik në garazh. Qartë. E ky është ndryshimi, Manush. E qartë, profesor, e dim shumë mirë. Në lidhje me penaltin, un jam me interpretimin që bëri gjyqtari ndërkombëtar. Ai e njeh rregulloren, po jap një shembull dije. Gjyqtar në ndeshën Atalanta-Milan ishte Mariani. Në një moment, goditet topi drejt portës Milanit dhe topi i bie në dorë Tomorit. Po dora ishte ngjitur me trupin. Dhe Mariani tha, vazhdo lojën se s'ka lidhje fare. Po ky gjyqtar, në minutën e 90, në një dorë të hapur të lojtarit Atalantës, dha gol dhe s'kish nevoj fare as të shkonte në varë. Pra, është fjala ke kompetenca, profesionalizmi dhe ndershmëria dhe integriteti i gjyqtarit. Ne pretendojmë të ndërtojmë një futboll evropian. Për këtë po bëjmë investime të nivelit evropian, logjistikë të federatës në nivel evropian, futbollist cilësor nga vendi edhe tuaj, transmetim televiziv evropian. Po gjykimin e kemi evropian? Tashti unë kam disa pyetje. Javën që kaloi, me të drejtë Emini tha, më habit një fakt tha, që në ndeshjet e fundit, në vend që të dalin në fush gjyqtarët më të mirë, del skalioni dytë tha. Dhe gëzimi bëri një profetësi, prisni dy javët e fundit tha. Atëherë do t'i shikoni se çfarë bëjnë gjyqtarët. Kush është Jorgji? Jorgji është gjyqtari që para dy vjetësh bëri një skandal në ndeshjen Kuksi Skënderbeu. 4 vjet. Dhe një nga iko, një, më fal tash, mos më ndërprit, 4 vjetësh. Po të korrigjoj se 4 vjetësh, 2017. 4 vjet, 4 vjet, s'ka rëndësi. Kjo nuk është kjo çështja kryesore. Para 4 vjetësh. Tashti, ai lojtari që ishte ikona e futbollit, Shkodran, Kontar, Skënderbeut, sot zvën strajeri i Kontarës, Sali, i grisi kartonin. Urdhëro? Salihi, profesor. Po mirë, dakord, s'ka rëndësi emra, do të parsyetojmë logjikën tash. Okej. Okay. Ja grisi kartonin para fytyrës. Në atë kohë e kritikuam. Dhe dikush më shkruajti nga Elbasani. Profesor, jo, Jorgji është njëri i ndershëm, është kështu. Dhe fillova të reflektoja brenda vetes time, thash, po mirë, mund të jetë gabim njerëzor. Tash po ky person gabon. Në transmetimin teknik ka qenë Redi Jupi, i cili ka thënë: "O është penalti, o nuk është penalti, nuk ka nevojë të mendosh ka gjatë. Koha që mori ai është kohë që i duhet gjyqtarëve në Itali që konsultohen me varin. Ai s'kishte me këtë konsultoj. E pa vetë direkt dhe nuk e dha. E dha korne. Pastaj vajtën lojtarët e Vllaznisë, bën protest, bëri atë teatrin, folin në kufje, foli me atë që e kishte nga mbrapa, foli me atë që ishte 40 metra larg, edhe më kujtua një film amerikan me një avokat që mori përsi për t'i jepte vlerësimin për një ngjarje që e kishte parë 30 metra larg dhe i tha në sallën e gjyqit, 30 metra larg, po ja, 30 metra larg është ai personi atje, i tha, ç'a ngjyre e ka kollaren, ai nuk e pa dot, i tha, po mos jep arsye time të tilla. Tashi, unë dua të ngret disa probleme. E para, cilët janë njerëzit që rekrutohen për të bërë gjyqtar? A kontrollohen këta në edukimin shkollor, në femirin e tyre, në kualifikim, në lidhjen që kanë me sportin, në lidhjen që kanë me atletikën, apo mjafton të regjistrohen, të paguhen paratë, dhe pastaj hyn në kurs edhe dalin gjyqtar. Tjetër, a kontrollohen këta mentalisht? A kontrollohen rregullisht për shikimin?
Sigurisht, ai kanë të parametra në rregull ta jenë? Sepse, që ndodhi? Merën e të gjyqtari në ndeshjen Teuta Partizani. Aq i trash ishte, sa dorën e sulmuesit Teutës e dha për dorë penaltije të Partizanit. Një sekundë, ta shpjegoj, profesor, të ta shpjegoj të ardhe që. Respektoj çdo mendim ndryshe, por nuk heq dorë kur nga mendimi im. Ta dinte. Ky është thelbi i pluralizmit. Faleminderit i thash profesor Gjurës, mund të jetë ashtu, po unë mbaj mendimin tim. Para se të flas, arsyetoj për atë që them. Nuk flas me pasion. Nuk më intereson fare e fiton Partizani kampionatin, e fiton Teuta, e fiton Shkodra, apo e fiton Laçi. Ta fitoj kush doj. Mua nuk më hyn në interes kjo.